Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Nuk të njoh me çfarë merresh, aktori i bën pritjen e papritur Teas, kjo e fundit habit me veprimin. Pas hyrjes së teatrifonit, tek u bisedonte me banorët e tjerë, një pyetje paksa e sikletshme i erdhi nga ana e Herionit. Për ta njohur më tej, aktori e pyeti, nuk të njoh Tea me çfarë merresh, mirë po ajo vendosi ta ignoronte pyetjen dhe vazhdoi të bisedonte me Olta Gixharin. Kujtojmë se dyshimet për pjesëmarrjen e Teas në Big Brother VIP kanë qarkulluar shumë herët në rrjetet sociale, mirë po ajo është përpjekur t'i përgënjesh troj gjithnjë fjalët që qarkullonin deri në mbrëmjen e sotme. Të shumë kanë qenë skeptik, të cilët kanë komentuar personazhet e përputhen që janë bërë pjesë e Big Brother VIP. Megjithatë, Tea është një ndër këto personazhe, nuk dihet se si do të pritet nga publiku. S'na ngelet gjë tjetër, vetëm të shohim se si do të jetë vimësia e Teas në Big Brother VIP 2.